Konoko dhe baza Al-Ntaf. Të dyja këto janë rreth 2000 forca të Shtetit Bashkuar të Amerikës, forca speciale që qëndrojnë këtu në këto baza ilegale. Janë ilegale për 2000 forca. Janë ilegale për arsye se janë në kundërshtim me shtetin e Sirisë, pra Siria nuk ka pranuar që këto baza të jenë këtu prezent. Kështu që janë baza ilegale që vazhdojnë të qëndrojnë atje dhe komplet kjo pjesa këtu, Matan Lumit, është e banuar me, kjo pjesa këtu. Pra kjo pjesa, siç shihni juve, është pjesë e banuar. Kjo është verdha, po. Kush e kontrollon Sirinë? Kjo e verdha është kurdët. Pra siç jeni edhe këtu. Kurdët, kjo është qeveria siriane. Po. Hayat Tahrir al-Sham është kjo pjesa këtu, që ka këtu. Këto janë grupet që këtu janë quajtur grupe, po janë grupe terroriste me origjinë turke në këtë zonë, komplet, në zonën e Afrinit, Manbijit, Idlibit, gjitha këto vendi. Dhe këto të vogla që shihni, këto zezat janë grupe të ISIS-it që të cilat kanë mbetur. Kurse kjo këtu e bërë është lartësit Golan të pushtuara nga Izraeli. Që i ka njohur Trumpi. Lartësit Golan që paka shumë domethënë se çu bën një marrëveshje. Lartësit Golan të pushtuara nga Izraeli. Po kjo është pjesë e Irakut jo këtu. Këto janë pjesët e Irakut, kjo është tjetër gjë. Këtu ndodhen dy bazat amerikane dhe komplet kjo pjesa këtu, pavarësisht se është në kontrollin e kurdëve dhe bazave amerikane, është e banuar nga fise arabe. E qartë. Kjo pjesa këtu është e banuar nga fise arabe, pavarësisht se në kontrollin e kurdëve. Kurse komplet pjesa e kufirit është e banuar me kurd. Edhe kjo pjesa këtu. Dritan, i thua terrorist vazhdimisht kësaj pjesës këtu. Komplet kjo pjesa këtu. Komplet kjo pjesa këtu janë grupe terroriste, të dezinjuara terroriste edhe nga Parlamenti i Shtetit, edhe nga Bashkimi Evropian. Po nëse ndihmojnë opozitën, sa kohë Rusia ndihmon qeverinë, pse nuk kthehemi Qeveria është atëherë, të ndajmë dy gjëra. Pra, qeveria është një qeveri e zgjedhur, legjitime. Dhe është njësoj si tash, hajde të nisim neve një grup, një sulm të armatosur ndaj qeverisë shqiptare për të rrëzuar dramën dhe themi që jemi opozit. Jemi opozit apo jemi terrorista? Shumë e thjeshtë. Po sa kohë Rusia, mirë, pyetja është më vonë, po sa kohë Rusia për shembull. Po le ta ndihmoj, po ka Rusia ndihmon për të shtypur opozitën, ndihmon për të mbajtur Asadin pushtet me vonë. Asadi ka ardhur me votë. Nuk ka ardhur me puç ushtarak, nuk ka ardhur me forcë, po ka ardhur me votë. Atëherë, në Siri ka ekzistuar dhe ekziston, pra Siria është një shtet sekular, nuk është një republikë islamike, dhe të gjitha forcat kanë pasur forcën e tyre politike. Në pamundësi për ta mundur politikisht, por duke qenë se interesi është ta shpërbëjmë Sirinë për arsye se shpërbërja e Sirisë i ndihmon Izraelit në radhë të parë. Pra si thosh, shikoni, kemi nga Irani vijnë të gjitha ndihmat që vinë dhe kalojnë në këtë territorin. Pra, këtu në Liban. Dhe ky territori këtu duhet ta marrin terroristët për arsye se në rast se merret ky territor këtu, atëherë komplet rruga e ardhjes së armatimit për Hezbollahun në Liban shuhet. Dhe Hezbollahu mbetet pa asnjë lloj ndihme ushtarake në momentin. E dyta, kryesore që është, siç shihni Iraku. Nga Irani, i cili është te poshtë, me mira trupa po shkojnë të milicisë irakene, po shkojnë tani në ndihmë të Asadit, edhe iranianë, edhe Hezbollahu. Deri tash rreth 30.000 forca. Po, i ndoqa. Dhe kurse pse Turqisë intereson shkatërimi i Sirisë? E para që zgjeron territorin e saj. Sepse ky është deri këtu është Turqia. Pra kjo pjesa këtu që shihni është Turqia. Atëherë, është çështje biznesi, shumë e thjeshtë. Bëhet lart për dy gazsjellës. Dy tubacione ka sjellë. Njëri tubacion ka sjellë si vjen nga Siria, kalon nga Irani, kalon nëpërmjet Irakut, hyn në Siri dhe vjen dhe do vinë në Latakia. Pra do vi këtu. Latakia, te bazat ruse. Do vi këtu. Pra në rast se regjia mund na japi atë foton tjetër. Ardhën tjetër regjia, lutem. Pra, do të vi këtu, nuk do, shikoj, Latakia është qytet. Tartusi është qytet. Nuk ka të bëjë me bazat ruse. Pra bazat ruse janë vendosur këtu, por janë qytetet kontrolluara nga regjimi i Bashar al-Assad, pra nga Siria, nga shteti i rregullt i Sirisë, nga shteti legjitim i Sirisë. Siria është legjitim dhe nga Irani do vinë dhe kalojnë nëpërmjet Irakut, do kalojnë në Jordani, do hyj këtu dhe do shkojë në Mesdhe. Pra do dalin në Mesdhe. Është edhe një tubacion tjetër, i cili vjen nga Katari. Pra nga Katari vjen, kalon këtu sërish nëpërmjet Liban, kalon nuk kalon në Liban, nga Katari vjen këtu poshtë, do kalojnë në do hyj sërish në Siri. Dhe edhe ky vjen deri në
në detin Mesdhe, në Siri. Dhe tash qëllimi i Turqisë është që në rast se shkatërrohet e gjitha kjo, pra merret nga këto grupe e gjitha kjo. Atëherë kjo që vjen nga Katari, duke qenë se Turqia ka marrëdhënie të mira me Katarin, që ky gazsjellës të mos ndalet në Siri, po të dalin në Turqi. Qartë. Pra të sjellë përfitim ekonomik e Turqisë. Dhe po për këtë duhet shkatërruar shteti i Sirisë. Pra duhet marrë në kontroll shteti i Sirisë. Dhe këto grupe terroriste që i financon Turqia normalisht që me mbështetjen e Turqisë do ta lejojnë kalimin e këtij gazsjellsi nëpër territorin e tyre, për arsye se ato kanë nevojë për para. Pra gazsjellsi ju jep para atyre, ju jep stabilitet në pushtetin e tyre në këtë zonë. Kontroll dhe kalon në Turqi. Dhe gazsjellsi që vjen nga Irani nuk mund të vijë në këto territore pastaj. E qartë. Janë dy gazsjellsa. Bëhet llaf për një alternativë në rast se Siria i merr këto dy gazsjellsa dhe i përfundon këtu, Siria bëhet vendi kryesor në Mesdhe për shpërndarjen e gazit. Të naftës dhe diçka tjetër. Në rast se Sirinë e shpërbëjmë, atëherë bëhet Turqia vendi kryesor. Kjo është betejë që po ndodh. Kjo është betejë, gjithçka është ekonomike, pra amerikanët shpreh follow the money. Pra gjithçka bëhet për interes ekonomik dhe për interes ekonomik turqit nuk pyesin. Pra e kanë retorik gjithë fjalorin e tyre që për gazën, për muslimanët, për këtë nuk kanë lidhje as me muslimanët, as me gazën, as me kanë lidhje vetëm me interesat politike, me interesat e tyre financiare dhe me interesat e ngushta financiare të familjes Erdogan. Nuk ka asgjë tjetër në këtë mes. Të gjitha këto grupet që thash janë përmbledhur këto grupe terroriste që i kishte në atë foton tjetër, ka një vit e ca që bëhet luftë në Gaza. Deri më sot nuk kanë bërë as edhe një lloj deklarate në mbështetje të palestinezëve. Gjitha këto grupe këtu. Të mbështetet dhe as një lloj deklarate kundër Izraelit për genocitin që po bën në Palestinë. Biles, izraelitët tashmë po thon kanë një ish oficer izraelit i shërbimit sekret izraelite i cili është i angazhuar nga qeveria izraelite për të mbajtur kontakte me këto grupe terroriste deri që në momentin që këto marrin fuqi në këto territore dhe i marrin kontroll, janë të gatshme që të bëjnë një marrëveshje paqe me Izraelin. Marrëveshje paqe me Izraelin. Marrëveshje paqe me Izraelin. Interesant është. Ndërkohë Rusia nuk po i ndal dot avancimin e këtyre. Jo, Rusia po e ndal avancimin e tyre, po duhet jemi në ditët e para të avancimit, është një avancim dhe një avancim ushtarak i cili nuk ka filluar rastisht, siç e thash, nuk filloi brenda 2 ditëve dhe u bura po pam një hapësirë këtu dhe po sulemi, po është një operacion ushtarak i mirë organizuar, i mirë përgatitur, ka disa muaj që përgatitet ky operacion ushtarak. Në ndihmë të këtij operacioni ushtarak të këtyre forcave terroriste janë vendosur sistemet e zbulimit të Shtetit Bashkuar të Amerikës, të Turqisë, të cilat kanë zbuluar dhe kanë detektuar nga zbulimit ajror, të cilat kanë detektuar pikat e dobta të vendosjes të ushtrisë siriane, pra dhe ju kanë dhënë mundësinë tyre për të goditur. Aktualisht po mbështeten edhe me anë të luftës elektronike, ku pothuajse radarët në këto zona janë jashtë funksionit, radiot pothuajse dalin jashtë funksionit. Pra është luftë elektronike e cilën nuk mund ta bëjnë dot grupet terroriste sepse nuk kanë kapacitetet e tyre as njerëzore dhe as teknike për këtë gjë, pra duhet i bëjnë mendim të Turqisë dhe mendim të Shtetit Bashkuar të Amerikës, ndërsa Izraeli ka filluar të mbështesë ato duke goditur postacionet e ushtrisë siriane të ndodhura rreth qytetit Hamas, rreth qytetit Alepos. Edhe Izraeli. Po.